Hondurasi fiton rekordin Guinness për filxhanin më të madh të kafes. Hondurasi, prodhues i 5 në botë i kafes, rrëzoi nga froni anglin e cila mbante deri më tani rekordin botëror të filxhanit më të madh të kafes. Ka njoftuar qeveria e Hondurasit. Kreu i shtetit ka marrë pjesë personalisht gjatë prezantimit të filxhanit i cili përmbante 18.000 litra kafe në një park të qytetit në San Sebastian, perëndim të Hondurasit. Sipas një komunikate të qeverisë, Londra mbante që nga dhjetori i 2012-s rekordin e mëparshëm Guinness me një filxhan prej 13.200 litra, me demonstrimin e 900 personave që pinë nga filxhani gjigant. Hondurasi me këtë rast theu dhe rekordin e mëparshëm për numrin e pjesëmarrësve në shijimin e kafes që mbahet deri më tani nga qyteti meksikan Puerto Vallarta me 491 konsumator.